Kueni të bëra për një gjemera mirë sërët në Game Cost TV, unë me të sej, kjo është Hamza, nëse do një me të shyre dhe një loj, që e këna lujtu në Hamza, para kësaj në këshyre një qanelin, dytin, demin, edhe i shodha nuk në buhet tërë, qëtu është zdi e zetë sa sati, është 7. 7.6 minuta që e jaqilova, edhe nuk kom kur farë drejqimi, po pianisi me njëherë me Hamzen. Unë kom arë City në United? Unë jo më United, kjo është City, edhe i shodha ko fat. Inshallah ki fat Hamza. Veç puna Ibre se mora pak qët United. Pogba e lirë topin. A përëm të i krejtë kështu për njëra një të qitë lutar njështë, ha? Jo, mora tje, mora e ljopu. Oba te Ibra. Ibra kadabra. Kuku. Që si për një me? Ha? Që në mua si në për një amë që? Qka si për një me? Po këto, kjo lajvë është. Kjo lajvë është. Rooney! Kuku. Au, Sané aty. Au, Sané. Ja ka njësë më në obot tërë, duhet me nejtë shtu afro pak të kamera. Alo, se këmë drejtë, kuku që rë kjerë këtu. Bravo. Jo. Rizik ju është lërgu për që tash njerë për njerë. Hajt. Ne, bra. Një driblin që tu? Bra. Ma ne, qaj është. Bravo, Runi, jatë të Ibra që tu. Ibra! Ibra! Mongolman! Mu! Bravo. A timely challenge. And here's the shot. Fellaini. Oh, my duve. Kuku. Moshkej, veç mo Raheem Sterling. Oh! Çaki. Hadi shpejt, ti se bu, botër. Se, ma kene du këto. Hadi shpejt. Komenit. Hadi. S'ka më ngërzu. A mi e kime ndru, ma e? Kom të rendu që shumë të Ibrën. Lëndoma të Ibrën edhe... e mërë të kuqin. Që ku i kje to? Ndru më në njerin? Ja. Lëndo Ibrën. Në lëndom që tash, lëndom që su brana. Bravo. Kontrola. Oh my god, kombinira brojate! Kuku! Čvar gole! Resum. Ku. Volej. A deshtër ma në dua? Ibra kadabra. Tere o ka në bod. Më sarani unë me këqyrë në description edhe një loj, shumë më konë interesant. Zoom ju të regu që ka ndodhë dhe që... shumë kena e këtë dytë që atë loj. Bro. Dhe që ashtu dhinë ti. Tash, këtë kuqë, këtë jashtë këllë të qitë. Këtë dhe me hilje, se kom një zanë një më fa. Këtë dhe fila i një mo. Buuu! Këtë dhe shukë me në kemë një përë. Këtë dhe shkime! Mamare, asë nuk e kom pa topin e. Kabinjera. Lidhja more poshtë, more ljopo, poshtë e lidha. Pse bre los o ka shuton, more burë, pse bre los i ka shuton, more burë. Sane aty, maj, kur, i zeton, sane.
Čekaj, kominoti kus šiton morgun. A dibra, a desa. Nek mora je preka, mora je ni normal, mora je u fifes. Ju, si šit normal, mora je. Tere ga bosu, sa ga živim nam za. Ćao, pobre, pun! Hajde ću, hajde. Čiši. Ma bre, Pogba. Hajde, Pogba, taš. A jedni veti, more budal, more. Moći kad duot, a duot me štip, pune će pul me kom. Prme što tu ti, more, ljope, žal, more. Majmun, more. Šimpanz. Ku veš me štip. Bro. Boter su, boter. Sanja. Ku. Moving forward with some danger to the opposition now they're here. Now towards Rooney. Tu moa, tu more, ljop more. Hajde more. Hajde, bro. Boom. Ibra. Jepe more, gol more, kolji more. Hajde, če gola. Hajde. Jo. Hajde. Hajde me jen, bro. Bro. Boom. Chance for the cross. Hajde. Vrjeta. Dufta X mi je lila ti ne. Gabim. Bro. Bravo, ti Aguero. Oh, kje ma iš peti kreća. Oh, sušo gan kje. Sviši. Bro, Fandir. Pum! Ali taš Ibra nisu. Čerej! Ajde, ajde, Miro. Ne, bro. Puš, čajo. Ajde ti, bro, ne. Šit! Ne! Ajde, bro! Kuku, čvar šonsa. Čerečka bolje. Ljupa. Pube! Jesa je por. Šit! Ibra! Što spihim? Ko će pa? Ha? Što žak? Žak. Kaj ti utarčit ja? Jaš? Si što pošt, bravo. Korne. Čeko minuti, kur dur me shtu edhe veç elshon topin e, veç elshon... Kuj ka e ton, more? Po shyt, more, ljope, gjo, po shyt, more. Aguero. Looking to get the ball forward here. Manchester City. A, uvanove. Či. Bravo. Golmani Ford. Ne. Pušt. Ne. Ne. Bravo. Ibra. Bravo, Ibra. Ibra. Ajde. Kukunel te. Kukunel. Hajde! Čvan gulit je me kryje! Kape mora me reja topin? Čuče! E, pa on ti čaj! A, čuče dine dhe kjo! Na obo tër këto! Mujša me zdrita ty në editor!
promising build-up until that challenge. Good strong tackle. Hai shumë kite, çfarë është marrë gol. Able to make a good interception. Hupe more topin, hupe. Çiçi. Bravo. Hajde. Ne. Çajo. Dribling. Bravo. Edhe një herë gol. They're getting forward here, Manchester United. Crisp defending there. Muati poshtë, more kodi. Që e të po mërë vati dytë në pjesë, shtu se si më ka mujme ta marë topin. Ej! Fenomenal! Ku! Ja, bre, burë, kjo loj, kjo nuk po loj normale, burë. Jo, njo! Kjo loj nuk po normale. Shvavë, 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 kjo nuk po loj normale, mërë burë. Së të mujë bimarë. Top, së të mëjë bimarë mërë burë. De Bruyne! Qërë? Plus, s'ka shansë, e shtarë si me pahonë kërë. He, kërë je buë. Bro. Moati kam. Ka që shë kam vjen i nati që shë maja piqat gol. Ta ja, këfi fa bre vla lojën, ta ja. Qërë. Puta lojën. Hadi ta shi bro. Hadi i bro. Hajde ne! Shyt more koli more, shyt more koli, a duhet me ta qesh derën ty! Foul bre! Hajde ta shtajepim gjithë gol! Skje për të kuqe, ku... It's an indiscipline showing from this team to this point. Hi then. Yeah, he's had his hands full, hasn't he? The ref just to keep a lid on this match. Come There's on. A lot of ill feeling down there. Now Fernandinho. Quick, Adam. Well, it's been very even. That's the oh, push! Watch it! What's on it? It's on it! Ooh! Corner at McMoy, as you can see, it's a Check goal, check goal, check your loop, check your loop, check your loop! Hajde dhe njerë, rejti si sem. Ko? Kuje ka e donë qatë top? Kuje ka e donë mërë qatë top mërë? Ju, bravo, lërgu. I lërgoni dreshin prej. So ka e merë topin. Qërë. Bravo, Rumi. Ne. Qaj është? Ne. Mo mërë e ty, ne mërë e ljofo. Adibra. Adibra, qëtëso. Pishtuj, që ne. Adi. Kuku. Yes, Fantastic game this, and it's going to go right down to the wire. Çere Lidhja, 4 lojtarë të mi këtu tina. Hadi pra, nga. Ne, nga. Jo, mra tina. Bro. Çere more. Kuku sa dopt jëmë të e lujtë qëtoj, beson një se edhe vetë e ti, që jëmë të e lujtë dopt. Pogba.
Here's a chance to move forward. That will peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily. Ka minuta shtesej. Pa. A e tash duhet me të fitune. Po që kjo loj FIFA, vlo. Që kjo FIFA, nuk e kish pas emin FIFA t'i shkon që shtu krejt reale. Që shtu që shtu duhet. Hadi në e tash, hadi. Hadi bro. Nga tash ta... Fryta! Fryta! Po t'ja e ljot, more! Kuku! Ma! Yes! Ka! Ljuj more ta! E qërë ta shanta që këmë të bu, veqërë! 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 With some danger. Now towards Rooney. It was a bit desperate, but what a good challenge. I don't know. Trying to stretch the opposition using the wider areas. Yeah. I don't know. Potential in this move. Free! Ooh! Cool. Gulitja, moran gulitja. Gulitja tash. Bet korne. Gulitja tash. Ade. Bro. Mo prepur dik ah here's the chance to get in the cross da bro quick I don't need bro quick I don't need more c'ha po e che me che hamze nunen fu Edhe i pjesë po u bo tërë shtu të naje, s'kom dreqim. Tërë, njo. Kur loj ma pali dhe s'kom lujta? Na letta. A vetta, au, kemine. Pan kod, kemine dhe punë. Hamza, u kry. Që kry? E more go. Që, rëshiti kalli. Henrik Mkhitaryan. Comes in with a tackle. Now Anthony Martial. Bang! And he's reached the goal. Jo, mërë se kom erik. Qysh mërë vla? Qërë mërë atyush? Që po posh? Rri vetë atje. David Silva's given the ball away. Nerva tjom to pasha zote, nerva tjom to. A di bro, po pse more pjallida tina more ljope gjo, more fristan, fryje që tok more, fryje se dhe 8 minuta. Vëlla i bra, shpirë ti më konë që denjë nuk me të ndrua, e dirë tja ku. Qaj është? Shyta! Yes! Puta! Qaj shytave? Ospo muj me shajt, lojen. O, veç kur ku me naqet kamerë, ku me shajt. Ja. Yes! He's offside, Ibrahimovic. Edhe 2 minuta. Oh! Bravo, Ibrahimovic. Jo!
Aha, hajde, hajde. O Ibra, më gonë që ti shonë shpirti nuk me të ndru, ej, shpirti nuk me të shu. Tore, ja. Uku, e shtine, qëta shto? Lërgoni, mora, top, mora. Nga more? Mo! U kryt kjo loj? Ku shkon nga është zitvarin? O, ja, ture. First kick coming up, maybe the hardest. Ku bëdo me shëtë të rëkom? Certainly very important. Oh! Ha ha! Dul. Oh, chiki. Chiki chip u ngjiru që e jepe. A da tona. Ah! Oh! Ntmaj. Rather nervously I must say. Ntmaj. Stilo! Yes! Çka o bo më rëva, ty që farë fati që këtë gjare. Fryje! Fryje, qa ashtu? Fails to score, they'll lose it. He has to score, and he has to score. Yes! Amma, Itila! Itila! Si, mi da nash me su botel!